Përshëndetjen A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Zhvillimet kryesore nga ekonomia për sot janë: paga mesatare në sektorin privat ka arritur në rreth 68.000 lekë në vit dhe rritja në dy vitet e fundit ka qenë thuajse e pandjeshme kundrejt rritjes së çmimeve. Paga në privat sot është më ulët se sa ajo në shtet. Markimi I karburanteve nuk do të bëhet më nga privati, por nga shteti, duke filluar nga 1 janari viti të ardhshëm, përfundon kontrata koncesionare për të cilën nuk do të ketë më shtyrje. Oferta turistike e Shqipërisë do të pasurohet këtë vit edhe me kalendarin turistik të ngjarjeve kulturore fale dhe inteligjencës artificiale. Kryeministri Rama informoi edhe mbi projektet e rrugëve dhe aeroportit të Vlorës që janë gjithashtu në funksion të turizmit. Sot janë shënuar luhatje në tregun e këmbimit valutor. Të gjitha valutat janë në rritje kundrejt lekut shqiptar, përfshi euron që ka arritur në 100.4 lek. Mungesa e fuqisë punëtore po ushtron presion në rritjen e pagave. Pas qeverisë që ka nisur tashmë reformën e rritjes së pagave në administratë me premtimin për ta çuar pagën mesatare në shtet në 900 euro, duke nisur nga një koriku, rritje kanë pësuar edhe pagat në sektorin privat. Të dhëna tregojnë se paga mesatare që je biznesi ka arritur në mbi 68.000 lekë. Në dy vite ajo është rritur me 19% ose rreth 9.5% në vit. Por kjo rritje është thuajse papërfillshme përballë shtrëngimit të çmimeve dhe rritjes së kostos së jetesës. Inflacioni është rritur në dy vitet e fundit me rreth 11.5% ose mesatarisht me 5.7% në vit. Dhe është ky inflacion I cili ka gryer në pjesën më të madhe rritjen e pagave, e cila I bie që realisht jet vetëm 3.8% në vit. Pagat në sektorin privat janë aktualisht ndjeshëm më të ulta se sa ato në shtet, duke bërë që administrata publike të jetë një konkurrente fort tek biznesi për burimet njerëzore. Diferenca mes dy pagave për llogaritet aktualisht në mbi 16.000 lek ose 19.1%. Kuptohet, më lart është paga në shtet. Por cilët janë sektorët ku paguhet më shumë dhe ata ku paguhet më pak? Sipas të dhënave, pagat më të larta janë në sektorin financiar dhe ato të sigurimit me rreth 134.000 lek, pasuar nga informacioni dhe komunikacioni me 110.000 lek dhe të gjithë sektorët e tjerë. Pagat më të ulta janë në ndërtim 58.000 lek dhe në bujqësi me 49.000 lek. Rritja e pagave është e lidhur me produktivitetin. Sa produktiv janë punonjësit shqiptarë, ndikimi material dhe rikthemi.